Dy mënyra naturale për të shëruar mishrat e dhëmbëve. Nëse keni vuajtur ndonjëherë nga infeksioni i mishrave të dhëmbëve, e dini se sa e dhimbshme mund të jetë kjo. Fillon me një skuqje për të përfunduar më pas me shfaqjen e disa qeseve apo fluckave të vogla. Kjo bën që të akumulohen baktere dhe këtu fillon pikërisht dhe problemi më serioz me mishrat e dhëmbëve. E gjitha kjo vjen si rjedhoje dëmtimit të kockave dhe indeve mbështetës të dhëmbëve, duke sjell kështu dhe humbjen e dhëmbëve. Shkak kryesor i dëmtimit të mishrave të dhëmbëve lidhet me larjen e dhëmbëve në mënyrë jo të rregullt. Tjetër faktor është përdorimi çamçakëzit, i cili dëmton ato pavarësisht se sa shpesh i lani dhëmbët. Ka shumë alternativa natyrale që kurojnë mishrat e infektuar të dhëmbëve, por këto metoda janë të efektshme vetëm kur gjendjen e mishrave të dhëmbëve keni arritur ta pikasni në kohë. Por më rrezikshmja është paradentoza, një nga shkaqet më të shpeshta të humbjes së dhëmbëve te personat e rritur. Për fat të keq, paradentoza shfaqet me simptoma të vogla. Kështu që shumica e njerëzve nuk mundet ta vërejnë se vuajnë nga kjo sëmundje apo infeksion. Simptomat që duhen ndalluar janë: mishi tepër i ndjeshëm, mishi e ëntur i dhëmbëve, ngjyra tetë e kuqe e mishit të dhëmbëve, aroma nga goja, shija e çuditshme në gojë, dhimbje në dhëmb dhe në mishin e tyre. Receta popullore që shëron këtë problem është pastrimi i dhëmbëve çdo ditë me vaj ulliri. Vaji ullirit kujdeset mirë për dhëmbët dhe mishin e dhëmbëve, parandalon rritjen e baktereve dhe zbut infeksionet. Aloe vera gjithashtu është bima magjike që sjell përfitime të panumërta në shëndet. Ajo mund të përdoret dhe për të trajtuar mishrat e dhëmbëve të dëmtuar. Atë mund ta përdorni si pastë dhëmbësh ose thjesht të bëni gargar me pak ujë dhe aloe vera.